në dilemën që ka fola dhe tash. Dhe sonë dhe tash tham që kjo është një qeveri e dëmshme, e cila ka bët dëme kolesale vendit. Dakor, për kurse është dëmshme, janë thënë gjërat të tila dhe më parë, por ka ndodhë dhe koalicione, ka ndodhë koalicione të orës 12. Pra, në këtë logikë edhe më përstrej kytin. Nuk mendoj që dalimet janë ka atë që të mbëdha. Unë nuk kam asnjë paragjykim për kundrazi. Unë e vlerësoj rolin mbështetjen që qytetarja ka dhënë zoti Kurti dhe Lëvizje Vendosje. Për mua si politikan, kur njerëzit votojnë, edhe nëse s'u pëlqen, s'u bjen mirë, a nëse bjen ndesh me interesat e subjektit tim dhe të mijat, unë them, dëgjoj, është ndorën e qytetarit. Jo, është ndorën e tyre dhe besoj që ata vlerësojnë që kanë pas drejt në mënyrën se si kanë votu. Unë është ndrysh. Unë mendoj që kanë gabuar dhe ta shqiftoj që ta korrigjojnë gabimin me ndonë shkurt. So pa për 5 vite që nuk kanë ndodhë, atë gjë. Por nëse ne vërtet 50 minuta mërmi me dëmet të qeverisë Kurti, dhe tash pas non të shkurtit atë shoh një koalicion me ZVV-s dhe PDK-s, unë shoh pothuajse të pamundur. Në teksti i kësaj, në gjykimin tuaj është vije kuqe me vetëvendosjen, që ta kuptoj qartë? Nuk është problemi i vijave të kuqe, i vijave zeza, i vijave bardha. Tema është kjo. Ndryshimi politik që ka ndodhë me 14 shkurt, ka qenë ndryshim për të keqë. Ndryshimi politik që duhet më ndohë më nëndë shkurt, duhet jenë ndryshim politik për të mirë dhe duhet të dheqët qeveria ashme nga opozita. Jo pse kem dalime të cilat janë të pate kalushme, në funditës kolegë që dheqëve të vendosin janë ata që marim vota nga qytetarët e Kosovës, ne marim vota nga qytetarët e Kosovës, nuk i marim vota në ndonjë kontinent tjetër, por pas në të shkurtit, duhet ndodhë në ndryshim politik, dhe ndryshimi politik duhet tjetë rikëthimi i opozitës në qeveri, dhe kjo duhet ishte në interes të vendit. Ardhja e zotit Kurti ka qenë një aksident. Aksident? Po, një aksident. Që ju mendoni që s'do të përsëritet më? E cili nuk do të përsëritet më. Aksidentet të tila populiste kanë pas greket me Syrizën dhe me zotin Tsipras. I ngjashëm me vetëndosje me Syrizën? Po, i cili në çdo gjë është i ngjashëm. I cili sot është një periferi politike. Aksidente kanë pas polaket me Kaczynskin, dhe është rikthyer